2000 veta për të ndjekur Louise Ellen në Pay. Suksesi ka qenë jashtëzakonshëm. Koncerti i tij i parë nga 54.000 persona që ka aktualisht qyteti Pay-s, 2000 veta kanë qenë vetëm në koncert. Kjo është diçka super fenomenale sepse mbase deri më tani askush nga këngëtarët e rinj nuk e ka arritur të ketë një popularitet goxha të madh. Kajt sa që ka qënë a i ditës së djeshme në Pay për Louise Ellen. Sigurisht Louise është ndjerë i mahnitur dhe i vlerësuar shumë nga shqiptarët e Kosovës.